Përshëndetje nxënës të dashur. Po takohemi sërish, unë jam mësuesja Arta Vuniqi Recaj dhe do të jemi së bashku tek Lënda Shoqëria dhe Mjedisi. Njësia mësimore për sot është burimet natyrore, klasa e 3. Nxënës të dashur, nëse ju kujtohet, nga ora kaluar, kemi thënë që Kosova është e pasur me pasuri natyrore, tek pasurit natyrore hyn pasurit toksore dhe nëntoksore. Ndërsa, kemi thënë që po ashtu Kosova është e pasur edhe me pasuri njerëzore, me burime njerëzore. Tek burimet njerëzore janë njerëzit të cilët me njohuri, bëjmë pjesë me njohurit, aftësit dhe shkatësit e tyre. Kosova, edhe pse ka sipërfaqe të vogël, karakterizohet me shumë bukuri natyrore. Ndërto janë Mali i Sharit, Drini i Bardh, Shpella Gadimës, Bjeshkët e Nemona e ka shumë bukuri tjera. Vendi ynë ka natyrë të bukur, ka kullota për zhvillimin e blegtorisë, botë të pasur bimore shtazore, pasuri nëntoksore dhe kushte për zhvillimin e turizmit dhe të sporteve dimërore. Pra, këtu në foto, po shihni, është paraqitur një vend i rafshët, pra kullot, ku kafshët ushqehen dhe kullosin aty. Burimet natyrore mund të jenë të ripërtërritshme, si që janë dielli, era, uji, pra kemi paraqitur tek pjesa e parë e fotos. Mirë po, burimet mund të jenë edhe të jori për të rritshme, si që janë mineralet, qymyri, nafta, gazi natyror e tjerë. Këtu është paraqitur qymyri, i cili është burim jo i ripërtërritshëm dhe duhet të shpenzohet me shumë kujdes. Për ndryshe, nëse përdoret pa kontrol, ai një ditë do të shpenzohet dhe nuk do të ketë më. Prandaj edhe quhen jo të ripërtërritshëm. Burimet natyrore mund të përdoren në gjendje natyrore apo pas përpunimit të tyre. Kosova është e pasur me minerale si qymyri, zinku, plumbi, argjendi dhe kromi. Gjithashtu ka rezerva të mineraleve si alumini, ari, bakri, magnezi e tjerë. Këtu në foto është paraqitur zinku, pra kështu duket zinku, kur gjendet në natyrë. Pastaj, këtu është paraqitur bakri, ne dim që bakri, kemi pa shpesh her en nga bakri ose stolitë ndryshme. Dhe këtu është paraqitur ari, edhe nga ari kemi par gjësendit të ndryshme. Burime natyrore janë ujrat. Në ujra bëjmë pjesë liçenet. Liçenet e Kosovës luaj një rol shumë të madh për popullin kosovar. Këtu vlen të përmendet rëndësia e tyre si ujësjellës. Pra ujin të cilin ne e përdorim në jetën e përditshme si ujë të pishëm, e marim nga liçenet e ndryshme të Kosovës. Pastaj, njerëzit freskohen, peshkojnë dhe pushojnë gjatë stinëve të ngrohta. Disa prej tyre janë liçene artificiale dhe disa janë liçene natyrore. Tek fotoja është paraqitur liçeni i Radoniqit, një bukuri e rrallë natyrës, i cili është liçen artificial në komunën e Gjakovës. Të rikujtojmë. Tani do të
rikujtojmë disa gjëra që i kemi mësuar edhe në orën e kaluar, por edhe që i përmendëm tani. Detyra e parë thot kështu. Energjia që prodhohet me zjarë quhet nën A hidroenergji apo nën B termoenergji. Si mendoni ju nxënës, cila është e sakt? Përgjigja nën A apo përgjigja nën B? Sigurisht të gjithë thoni që përgjigja e sakt është nën B. Pra energjia që prodhohet me zjarë quhet termoenergji. Hidroenergji quhet energjia që prodhohet me anë të ujit. Detyra 2 thot kështu. Në Kosovë, energjia elektrike prodhohet më shumë me nën A të ngjell apo nën B uj. Si mendoni ju? Po besoj që të gjithë përgjigjeni dhe thoni nën A të ngjilli. Pra, në Kosovë, energjia elektrike prodhohet më shumë me thëngjel. Pytja e tretë është, cila është pasuria më e madhe në një vend? Nën A, burimet natyrore, apo nën B, burimet njerëzore? Cila do të ishte përgjigja juaj? Pra, sigurisht të gjithë thoni që përgjigja e sakt është nën B burimet njerëzore, sepse burimet njerëzore udhëheqin burimet natyrore. Nxënës të dashur, krejt në fund, do të paraqesim detyrat e shtëpisë. Për detyrë shtëpie, do të keni të plotësoni pemën e mendjes me njohuritë e marra. Në qendër këtu e keni të shkruar burimet natyrore të Kosovës. Dhe sa më shumë degzime që bëni, do të thotë që aq më shumë njohuri ju keni marrë. Unë ju falenderoj shumë për vëmendjen, ju uroj suksese në mësime dhe punë të mbarë. Shihemi herave tjera. Miru pafshim.